me këtë bazë muzikore dhe të gjithë këto personazhe të njohur në Tokyo që sfilojnë në street style. Domos në Tokyo është shumë trend, sidomos TikToku, dhe kjo është ama për street style, siç solla unë për Fashion Week edhe me maskat. Është diçka që personifikon direkt maskën. Që e ke të preferuar si Fashion Week? Është një sfidë në fakt, nuk është se është e preferuara ime, do thoja ndoshta Paris, London, por Tokyo është sfidë, do thoja. Më shumë. Je gati për vlerësimet të vajzave? Pa. Shojmë pikën. Duket se është momenti i Dhespinës që të komentoj. Ka vendosur një dysh. Pse dysh Dhespina? Përveç pjesën e lartë e gjaketës, nuk më pëlqen asnjë gjë, ose në sakt, nëse është okay, harmonike si ngjyrë, por është diçka që unë shikoj në Instagram çdo ditë, nuk më sjell diçka e re. Te pjesa e fytyrës më duk. Veshjen e ke parë në Instagram? Po. Çdo veshje time ti ke parë në Instagram? Edhe herën e kaluar të thash për veshjen e kaluar dhe ishte fix copy. Po. Fix. Kopje dhe pesë profile të foto. Do më lesh të lutem 1 minutë të flas sikur e thosh tek. Sepse do më lesh të flas? Po vazhdo. Nëse do të dëgjosh komentin tim, nëse nuk do, okay, të lutem dëgjojmë komentin tënd. Okay. Kaq, Aldo mua personalisht më sjell diçka që unë shoh në Instagram edhe janë 2-3 blogerë që unë i ndjek nga jashtë edhe kështu që thjesht të shoh një kopi nga ato. Nuk më inspiron për asnjë gjë tjetër. Nuk më dukesh njësoj çdo javë me të njëjtën ngjyrë roz njësoj. Nuk më sjell diçka që unë të shoh nga Alda diçka ndryshe. Më dukesh njësoj. Më fal, po. Okej, okay, Alda, një koment për këtë. Absolutisht që e ka personale, për mua nuk është se bë problem. Personale. Kjo është stili im edhe e sigurt që e ka parë ndoshta në profilet e mia se më ndjek. Jam shumë aktive. Ky stili im ka do që të sillem dash në Tokyo, dash në New York, ku do jem në stilin tim. Astaj i pengon pjesa që vi çdo nat me xhaket. Unë është xhaketën do ta hesh deri në fund, ama do ta sjell ty në mënyra ndryshme që të kesh frymëzim. Okej, okay, mua nuk më bën, pse zin ngjyra xhaketave. Po pjesë kam sjell asnjë gjë, nëse ta kam sjell unë. Përveç xhaketës nuk më sjell sjell asnjë gjë tjetër. Rëndsi ka, rëndsi ka që e kuptoj shumë mirë se sa. Jo, është ta fiksa jo, edhe në vazhdim mund do i postoj foto që ti je kopje. Po mund të ma sjellësh edhe unë të ta di. Si të thash edhe javën e kaluar për veshjen me të bardhën që ishte kopje. Edhe pesë profilet falso tuaja, domethënë janë në njëjta fjali si që thua ti. Kështu që mund ta bëjmë të thjesht, më bëjmë të thjesht. Ti je ajo që më dëgjon, do më dëgjosh në konkurrencë. Ti je ajo që futesh edhe shikon pikët e mia se çfarë i vendos gocët, çfarë më vendosin gocat. Po patjetër se kjo që ndoshta nuk ke shumë kohë. Unë kam marrë për stil, jo për shoqëri, kam marrë për stil, jo për shoqëri, kështu që nëse ti vazhdo të kujer... E pa me shoqërin të pjesa... Ja, okay. Doja të njoja pak e pa me pjesën e shoqëri, si nuk më barova, Tokyo, da, nuk më barova. Nuk më barova. Dëgjojmë, po se një minut, thes, nuk më barova. Tjera. Jo, kam shumë gjëra për të thënë, sidomos për ty, një gotë si ty që nuk ka edukat, po ti ke edukat. Nuk më të fla, kam. Kam më shumë se ja, ty. Dhe sfida të lutem flasim për stilin. E do një nuancë të pjesës së edukatit. Të paktën mund të le të flasësh. Kjo është edukat, ti nuk më le të flas, kështu që nuk ke edukat. Që mos them edhe gjëra të tjera. Dhe sfida të lutem e mbyllim këtu këtë diskutim. Nuk kam më komente me çështje personale. Vetëm për xhaketën, për asgjë gjë tjetër. E mbyllim këtu. Vazhdojmë me Kristinën. Kishe ndonjë koment? Pikë parë tha që ka parë në TikTok. Këngën. Jo, atë që kam parë video në TikTok që bëjnë këto, nuk po them që e kopjo. Po e shke parti në TikTok nuk është Tokyo, Alda është China, pikë së pari. Dhe pikë së dyti, jo, është China, mund mirë se mua nuk i di. Shiko, Kristina ti e di shumë mirë se këngët janë bashkangjitse, jo se unë erdha me këngën, nuk është kënga ime. Thjesht kam zgjedhur një këngë që i përshtatet shumë mirë, një street style si ku jam unë me maskë. Kaq, mos komento këngën, komento stilin. Nuk po të them për këngën, po të them për trendin që ke parë ti. Një moment sepse po flet Kristina. Të lutem. Që bëhet në Tokyo, që janë Tokyo. Okay, në rregull. Veshjet nuk janë Tokyo, janë China dhe vesha që ti ke ardhur sot është China, pjesa poshtë, njëra është komplet China. Në Tokyo nuk kanë vetëm dy ngjyra, siç ke vendi dy ngjyra sot, dhe s'kan parë asnjë që të kenë ato të varurat në Tokyo, s'ke fare detaje. Kam pra. Kjo e është ideja. Po, nga vetja ime. Supozohet që të jemi në të Tokyo. Të lutem, Laurela, se po të dëgjojmë Kristinën. Ne do të mbaroj Kristina komentin. Laurela nuk e ke mikrofonin e ndezur për momentin, kështu që kur neve ta japim të drejtën, atëherë do komentosh. Kristina. Nuk ka asnjë detaj të flokët, që në Tokyo guxojnë pafund të flokët, make-upi është shumë i thjeshtë, që prap në Tokyo guxojnë shumë, vëthët nuk pëlqejnë fare, në Tokyo guxojnë pafund.
Nuk ka zbalse, arzbërzyly, ka funaza, zgjë. Nuk do transferon dikush tjetër. Faleminderit. Jam në Instagram, jam blogere famshme. Faleminderit që po më sqaroni. Faleminderit pjesën e rrjeteve sociale, meqense po e përmendni kaq shpesh. Çfarë ka ndodhur në rrjetet sociale midis ju të dyave? S'ka ndodhur asgjë. Asgjë, kam asgjë. Për pjesën e profileve falso, çiko, është një ta fjali që më është thënë në backstage, është në tre profile mos më shumë falso, që është e njëjta fjali. Unë kjo ishte për ta parë mirë dhe ishte ajo që unë kisha në mendje, gjithsesi, gjithsecila tregon veten, unë kam marrë për sti. Në një koment për sa i përket Kristinës, për të shtuar? Kristina më vjen keq në fakt, për Kristinën është helmuar pak. Nuk ka se të vi keq për mua, po të vi keq për veten të ndese, mos e dosh ndonjë çant tjetër. Ta dëgjoj më atë. Mos më tregu mua të vi keq për mua, okay? Shikoj një veten tënde se e keq për veten tënde, mos flak ndonjë çant. Sepse nuk mova një person me xhaketë, më tregon keq, më kërkoi. Shumë vajza më kanë kërkuar ndoshta, ja solla, ja kush Kristina dhe ja si e merr. Pranon kritikat, po ti nuk pranon kritikat. E mbyllim këtu këtë situatë, kalojmë nga ana e juris. E nisim me Miranda Dupin, e cila po kërcente në kohë që Alda sfilonte. E ka të preferuar këtë Tokion, Miranda? Do doja të isha kra Ana del Rusës në Tokio, por nuk e kam shansin, jam kra Kiara Titos dhe Niko Komanit. Shqyqe, të marrës edhe ti të marrës.